Tung gjithve, unë jam Besa Luci, kryeredaktore e revistës Kosovo 2.0 dhe më vjen mirë që po e përcjellni podcastin ton Konteksti. Ky është episodi I 6 I Kontekstit, një podcast I joni I cili ka për qëllim të transformojë zhurmën mediatike rreth temave të ndryshme që dominojnë në publik, po gjithmonë duke I kontekstualizuar ato dhe duke I shqelluar në mënyrë sa më të thartë të mundshme. E tash që jemi në sezonin e verës, e dim që është zakonisht një temë e cila dominon edhe e cila diskutohet më shumë, edhe ajo ka me bo me temën e diasporës. Gjatë kësaj kohe jemi mësuar që me parë shumë njerëz që vijnë prej vendeve të ndryshme, qoftë në Evropë, nga Gjermania, Zvicra, shtetet skandinave, apo nga Amerika, Kanada, e plot vende tjera në botë, vijnë Kosovë, vijnë mi vizitu familjart, ose thjesht vinë për pushime. Edhe debatit publike në këtë kohë fillojnë me u shpeshtu, qoftë duke diskutu për diasporën në rafsh ma institucional, apo edhe në rafsh ma shoqëror. Kur I qasemi nga aspekti institucional, zakonisht flasim rreth asaj se apo mrinë institucionet më organizu aktivitete për me mirëprit që duhet diasporën, a është drejt fakti që antarë diasporës duhet me pagu për kartonin e gjelë për të shumat më dha tollave për me vizitu familjarte të në sa ka arrit ministri ria e diasporës me kriju marrëdhënie edhe kontakte me diasporën edhe në këtë drejtim gjithmonë normal ndijojmë shumë kritika. Edhe një të në kosi vjet është edhe projekt ligji I ri për diasporën I cili ka qenë në diskutim, po një të në ko shpesh normalisht flasim edhe në atë aspektin ma kulturor edhe në aspektin ma shoqëror edhe si vjet mendoj që kjo tema e diasporës ka qenë ndoshta edhe pak kështu më nxehtë, sidomos nëse e marim edhe këqyrim prej aspektit të jetëve sociale, ku mundëm e vrej që pëndodhë dhe një falloj nështë stigmatizimi I diasporës, shpesh nuk ka nështë një falloj kuptushmërie në tërmjet qytetarve të Kosovës edhe antarve të diasporës, apo mrin me kuptu një tjetrin, ose jo, apo ka barjera kulturore. E në fakt, diaspora këtu është rëndësishme me të tek që e përbën një pri grupeve shoqërore më të mdhaja të Kosovës, logaritet me qenë diaspora shqiptare e Kosovës rreth 800.000 banor. E në fakt, sa e njohë në diasporën shqiptare të Kosovës. Kjo është diçka për cilën dojna me diskutu në kuadrë të kontekstit, të podcastit ton, edhe e kena ngritë si një loj pytje, diaspora kontribuan, a është dëshirë, apo pritshmëri, edhe kombinim I këtyre të dyjave. E fjala kyçe që këtu është kontribuan. Ne e dim paka shumë, një natvedishëm që një formë shumë e rëndësishme se qysh diaspora kontribuan, është ajo me anë në aspektin financiar, është me anë të remitancave. Në fakt, remitancat e diasporës e përbëjnë edhe një prej shtyllave kryesore ekonomike të vendit. Shumica e ekonomive familjare në Kosovë nuk ishin shumë me mbijetu pa ndihmën e diasporës me anë të remitancave. Vetëm viti kaluar 2018, në fakt, e shënon vitin me numrin më të lartë të remitancave që janë dërguar ndonjëherë për diasporës në Kosovë, ka arritur vlerën rreth 800 milion euro. Këto dërgesa zakonisht vijnë përqindjen më të madhe prej Gjermanisë, 40%, 22% prej Zvicrës, 7% prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe përmend ato që janë një prej formave kryesore se çysh mbijetojnë ekonomisë familjare, po një pjesë më e vogël e këtyre remitancave në fakt fokusohen në investime. Po ky aspekt I biznesit është I rëndësishëm se një studime të tjera tregojnë që 25% e bizneseve që funksionojnë në Kosovë janë themeluar ose kanë mbështetje të pjesëme nga diaspora. Pra, është një kontribut të për I rëndësishëm, që nuk do mi me marrë vetëm si të mirë qenë, po përderi sa shpesh flasim për remitanca dhe për këtë kontributin financiar, shumë pak fokusohemi në mënyrat tjera se qysh diaspora kontribuan në Kosovë. Kontribuimi nuk është diçka që ka vetëm vlerë monetare dhe që duhemi me mendu vetëm në aspekt të vlerës monetare, po ndodhë në format të ndryshme, qoftë në politik bërjen, në politik, në avokim, në arsim, në art, në kultur, pra në gjitha në shumë fushat të ndryshme edhe dë njerë është ma I strukturum edhe vjen në forma mënyrë më të organizuar, por shumë shpesh është edhe diçka individuale, ku shumë antarë të diasporës, gjeneratave të ndryshme në rrafsh individual vendosin me e kriju një marrëdhënie edhe një kontakt, qoftë me vendin e origjinës ose vendin e priardhjes, sa varet, se disa prej tyre nuk e kanë vend të origjinës, domosdoshmërisht kanë lindë në shtete tjera, janë
njëjtë gjerman, zvistran, po ndështaj ndin edhe vetën që janë shqiptar dhe janë, janë kosovar. Dhe më thunë, kjo është këtu një farë konflikti I identitetit që shpeshe ndigjojmë antartë ndryshëm të diasporës duke diskutu. Po, ajo që ka sot, po dojmë u fokusu ma shumë, është që këtë loj I kontributit tjetër të diasporës, edhe që ka I shtyn antartë, sidomos të gjeneratave ma treja, gjeneratës 2, gjeneratës 3 diasporës, ose, ose me u këthyn Kosovës, ose me vendos kontakte me Kosovën, edhe, po, a është dëshir, apo është një pralloj pritshmërie edhe si rezultati një fryme në kuadrë se desa ta janë rritë në shtetet në shtetet e tyre. Për me diskutu rreth kësaj teme në studiot Kosovo 2.0, I kemi tre mysafire edhe që mezi po pres me fillu me diskutu me to, se cila ma impresionu se se tjetra, këtu është Liza Gashi, e cila është drejtoresh edhe bashkë me Luce e organizatës jo qeveritare Germin, Germin e cila ka posaçërisht pra këtë qëllim, me vendos kontakte ndërmjet diasporës shqiptare me Kosovën, edhe në rrafsh ma gjonë të Balkani Perëndimor, po sot kemi më fokusu ma shumë në punën që e bën Germini ndërmjet diasporës edhe, edhe Kosovës. Tjetër në studio është edhe Jehona, Jehon Jahaj. Jehonën këtu në Kosovë 2.0 e njojmë edhe ma personalisht, se ka punu, ka bo praktik para disa vjetëve në Kosovë 2.0, pra është gazetare, njëtë në kosht aktiviste për drejtat njeriut, po edhe punën si, si putore sociale me bazë në, në Berlin, edhe ka punu edhe në Gjermani me, me refugjat, edhe me, me familje shqiptare, po njëtë në kohë se si në verë vjenë në Kosovë dhe gjenë njërat të ndryshme se qysh me mbet e involvume në aktivitetet ndryshme kulturore dhe aktivizëm. Dhe personi tret, mysafirja tret, është Safete Binaku, e cila e ka një super projekt që quhet Library Project, që e ka për qëllim me ndimu, sidomos në shkollat fillore në Kosovë, me ndimu të fëmijëve nxënësve me me lexim edhe të kuptuarit të leximit edhe në kuadrin të Library Project që e ka lancuar para disa viteve jo vetëm që sjellin libra në shkolla fillore por në njëjtën kohë punojnë drejt të çush me shtit të rit me zhvillu mendimin e tyre kritik në çastin e tyre ndaj librave. Faleminderit shumë të trijave që që jeni këtu, që keni pranuar me qenë pjesë e këtij diskutimi edhe pa marrë më shumë kohë po filloi ndoshta Liza kisha pas qejf me fillu me ty dhe pakës rreth punës të organizatës të Germinit, me na tregu se qysh ka ardhë ideja e Germinit, cilat janë ato fushat në cilat punoni edhe në fakt në këtë drejtim ma shumë rreth qati aspektit personal, qatë ka shty ty, ti si dikush që ki jetu, je pjesë diasporës, ki jetu në shtetit latine, që është diçka pak ma e rallë për diasporën e Kosovës, njëtë në kohë dhe shtetit e bashkume të Amerikës, rreth 10 vjet, dhe qysh ka lind ideja e Germinit, sa ki qenë atje, edhe pse ki vendos me u kthy edhe me jetu në Kosovë. Faleminderit Besë për ftesën. Unë në rrugëtimin tëmë faktikë po jem nisë për Kosovës për me shku në shkollë të mesme në Kostarikë, që fillim e stukonë është shumë shocking për cipistëm, është të kujtë dashë me shku në Kostarikë, është një vend për një familjes kontekstit shqiptarë, është të vend latin, gjithmonë të kanë menu kontrabanda, droga, prostitucioni, po kur nuk e kanë menu idinë, e ofrimit një mundësie për me shku për edukim, po si të qoftë, unë vendosa me shku, jëmë në atë kohë 16-vjeçare, në rrugëtim me si për, do të gjithmonë nuk unë për mu e rëndësishme që kjo pjesë në lidhje shtetit. Nështë ta baza ka qenë të kjo ideja që një konë një fmi mas luftës e cili ka pas për trauma dhe trauma jem, më konë gjithmonë mënyra që që konë manifestu ata, më konë të tentu me po diska me ndru realitetin tëmë. Dhe ku shkova në Kostarike, kuptova që pashtu ka shumë rëndësi pe ka I vjenë, dhe kjo pjesa identitetit me dojë mos ta manifestohet në rukëtim. Kosova në atë kohë nuk ishte asë shtetë, dhe në Leviza, në Kostarik, në 2006, në Kosova po shtetë në 2008, dhe Kostarika ka pashtu ke një pistitë që e njoj Kosovë është të si e para, dhe për mua është në qatë moment, për qëpi së temë kështu në, u shifë që si ambasadore Kosovës, në realisht unë, s'kom pas kur fari impaktin në njojën e Kosovës, edhe më struktimin Kostarik fillova me paka shumë me mendu që ka do me thonë më konë mes dy kulturave dhe që është më rritë mes dy kulturave, po dhe njëtë në ko që ka presim në piktëve njëzve që jëndë. Unë isha studentë, në këtë në njëzit të presim që unë një bje durata, ose unë bëshin, do më thonë, bëshin pyjtje si kërë unë më konë ambasadore Kosovës në satë vend, por alishtë unë isha
tu marr me studimet e mia. Mandej pas Kosovës lëviza në Iowa, një vend in the middle of nowhere ashtu, për me vazhdu studimet në bachelor. Në rrugtim të asaj pune, mandej kalova në Argentinë, Kordova. Në fakt Kordova u kom veni ku unë kom menu, okej, që ka mui me bo për këtë vend, se një parë që më kanë bo një profesorë që kanë thonë, atë kisha ftu për një kafe, pero mi kasa e unë Kosovo. Ata shumë me, ata shumë qysh. Qysh është e mundë? Ata shumë, se pësë është Kosovë? Tha, a, ta shumë të ka zunë një realitet. Dëmë thonë, në të nëntën, e në konë facet para të lajmeve latine, Kosovo Kilombo. Kilombo, në fakt, kërë e përkëthen literalisht, është rëmuj, mes, halakam. Ata shumë të ty kam i shpreje kulturore, ku do që shkojnë njëzit ishën trafik, të bëjnë, aj, ke Kosovo e lë trafiko, ose parese Kosovo. Edhe më ndihën, ta shumë, wow. Që është e mundi, nuk keni ditë, ata të shumë që shumë pak kemi informacion për juve, mas në të nëndës, dhe do një një konë facet parë, bombastik, në mandej u shdukët. Êshtë njëjtë, mandej lida, është njëjtë që e shumë në Afganistanin, i shumë vendet e lindjes, ose i shumë vendet afrikanë, unë e shumë shpeshe një kryetarë, në të më komundës këtët, po na këtë si jemi Afrikë. Edhe unë e thamë, wow, këtë ali se nëse shko Nairobi, i e shumë advent se disa Gjitha vene evropiane që i kënë përshama metron. But anyway, aty fillova me mendu edhe në rukëtim kontaktoj një Kosovar tjetër që të i kënë në atëko në Bangladesh, në Behar Gjara. Dhe Bari ka punë një studim në 2011 për të i remitantës që shmundemi me e pa diasporën në rafshin e diplomacisë publike, kushtimisht. Aty ka fillu ideja që ka mundet diaspora me bo për te i remitancës dhe që shmundemi me i kanalizu që të remitancat sociale që i ofrën diaspora në Kosovë, për të një të nko që të avancimin e diasporës që ndodhë, dhe më thënë tiki pay pop stars, dhe të social workers që e kanë një ndikim komunitetin ku ata jetojnë, realisht jënë ambasadorja formal, që ashtu që shkame nuk familje e me që unë e kom prun njojë në Kostarikës, edhe që e trasoj një diskurs në që ato vene këtojnë. Edhe, dhe më thënë, që ajo filloj si ide, bënëm një, na e lanësum një platformë që të jetë Kosovë Diaspora.org. Këtë gjafë në është mjaftë e popularizume në rjetët sociale? Po, është shumë aktive, po është dhe është platforme cila unisë dhe kam betë e komunitetit. Vashdimisht ajo është në fakt një punë që bëhet pro bono pi trive diasporës, që shkruin her pas her, edhe kam betë si ur lidhse për ta, për me shkryt për antarë tjetë komunitetit, që ka bojmë. Po, storjet e Kosovë Diasporës, ideja ka qenë që na me populu botën internetit me termin Kosovo. Tash, në rukëtime si për, u sfidu me për njëzve që intervistojshme, pëse përpërdoni Kosovo, pëse është Kosovo diaspora, nuk është Albanian diaspora, këtu se në ne, u mëndëshme me shpiku që, look, cëlimi jonë ka qenë me counter Google Alerts me termin Kosovë. Të më fatë këtësisht, plot njerëz kanë politika caktuar me fshetë të fshinjtë që vazhdimisht punojnë për mena qitë këta negativa, nëse Google Kosovën ishe probleme në parlament, ishe drug problems, ishe organ trafficking, dhe aty nëse s'ki kur falidhje me këtë venë, të i realisht menën që ashtu jemi. Dhe unë e kuptoj profesorisën tem të Kordovës, që e menën që këto është halor mui. Po realisht, na duhet me bodi shka, dhe në këtë rukëtim, masi që i bënëm showcase një 750 storje, kuptum që i ka dalë se këta njës po si ko kanë successful dhe pas ka bodi shka, pas ka shumë sfida, pas ka shumë kërkesa, po mbi gjitha problemet të pa adresu me ndërvjet vite që kanë metën. Edhe lindi ideja që në ishmi grup online që si cili do i keme bodi shka, po realisht nuk është që i kishmi këta punë primare, ose kjo ishke mënyra jonë me mbet lidhur me Kosovën. Do na e gjetëm qëtë venue që me mbet lidhur me vendin, do tani me një mënyrë pak për pjesën e zemrës, u të shmalësme me ati din që po bujna na diska për këtë venë, ani pëse po jetojna në cepën ndryshme të botës. Këtu ka linë gërmine. Dëmëzon, post platformës, në thamë, okay, we are a social group, në platformë, po shkrujna, po në shkrujshme vishë anglisht, se target jo nuk e Kosova, ke populata jashtë Kosovës. Më ndi, lindi idea gërminit, sepse nuk e analizum të regun, nuk është që kishke një organizatë që specifikisht mirët me drejta sociale dhe politike shqiptarëve atë vendit, se tu fillon, do me thonë, gjeneza e nështë adhe problemeve, sfida pa dhe mundësive që na e kemi me këtë target grup, që është grupi social ma i madhe dhe vetë, me një potencial shumë të nësishëm për këtë vend.
Edhe gërmini lindin, dushmi me bu një emër, ashtu që ka në reprezentant neve, po dhe të një të nko, që ka kërkohet për këti target grupe. Realisht dushmi me dojnë për këtëme patriotizmave, se më mendoj që na do të me menu për të ardhmen, e kalumja është e rëndësishme mu kuptu, edhe është e rëndësishme mu majtë memorje, po na nuk mundemi në stop të ukajt me prit që dushka botë. Shtu që gërmini lindin si ide, sepse dushmi mu bu si loj organizate, më ndë e registru në Kosovë, 2014, edhe një dy vjetë kemi marë ashtu, kemi fillu me diskutu me qëta 750 veta që I patëm intervistu, që ka mujna me bo. Gërmini u lidh me direkt me novelën e Zolës, Emilio Zola, ka një novelë të tjerët gërminal, ju sugjeroj definitivisht me lexu Zola ta I tënë, rëndësin e ka uzaf shoqënore, po dhe qësh mundemi me elevate nivelin e shoqënisë të një mas kritike cila diskuton për me mbjell fara, që ma vonë me kordë të lullëja, sepse pa imbjellë të fara, na nuk mundemi me pritë që, do më thonë, ka diçka, kështu që germinal në gjuhën latine është shumë thjesht germination në anglisht, është mbjellja fara. Do në përmenin në rukëtim kësaj, kom fillu më marë më aktivisht me diasporën shqiptare, se na konsiderujmë vetën edhe si pan-Albanian organization, do thonë nuk e trajtojmë diasporën e ndame, Kosovë, Shqipni, Macedoni, Malzi, do thonë na shojmë një diasporë, do thonë është një komunitet shqiptare jashtë vendit, edhe është pjesë identitare që na nuk mundemi me zhbo, po realisht edhe identiteti evoluan kështu me kohë, teksta, edhe gjithçka është në lëvizje, është global, edhe na duhet me kuptu çto sfida. Edhe tash jam pamën në 2016 nuk theva në Prishtinë, me idenë që Gërmini kishte nevojë për një zyre, edhe një prezencë në Kosovë, edhe that's why I'm here. Po, edhe për ne kush ka dia kam pas njerëz të tjerë mundësi me përcjell punën e Gërminit ose me pa webfaqen, është definitivisht një prej resurseve më të mira që kam mujtë, unë e me gjithë për diasporën, hulumtime të shumë ta qoftë për nga aspekti I politikë bërjes, avokim për drejta, qërësatëve drejta sociale politike për diasporën, konferenca, ku mundonim I prua njerës prej vendeve të ndryshme diasporës Kosovë, me I vendos këto networke, komunikim, dërmjet qytetarve në Kosovë, me diasporën e tjera, kështë që këthemi ma vonë edhe kësha pas që jepë me të pytë specifikisht për aspektin e lobimit edhe në politikë bërje, po parës me dojtë ajo ndështë ta me unë të lidhë edhe pak me Jehonën se përmendi Remendi Liza pakës këtë traumën e luftës nëste nëntën edhe në diskutim pak ma herët, pra se me fillu edhe ingjizimin me ty falën për aspektin e traumës, ti për në ti përket je honë kse generatës tret të diasporës, më je rritë në Gjermani, ki qenë edhe shumë ma e re, ma e vogël, gjatë kohës të luftës, me gjithat ti më tha ma herët që edhe diaspora, edhe pse nuk ka kalu, ndështë anë për luft, e ka atë traumën e luftës me cilën duhet me u balafaqu. Në këtë drejtim, punë e kësha pas që e ndështë anë pak ma shumë me të gju prej te edhe që është ndërlidhet kjo me punën tonë, dhe se ti punën edhe si punëtore sociale, je konë në Gjermani, je konë involvume në projektet të ndryshme, edhe si koordinatore për refugjat, ndim familjeve shqiptare në Gjermani, që ajo puna jote, për njëtë në kohë që kjo trauma, qysh me ndënë të që diaspora e kalonë për që traumën e luftës? Dhe të faktit që I kur kina shku me familje jashtë, ka qenë jo vetë dëshirë, po ka qenë zori që na ka qitë jashtë, nuk është mosin vitet tash në 2019 që ti mund është vetë me vendosat sen. Dhe një prej kujtimet e para që I kam, është në... Jo kampin refugjatve, po ka qenë një shpi që kina jetu në Berlin, dhe për mu, kjo krejt ka qenë mirë, apo dojnë unë kumë jetu me tëllë farkumbe, gjitha dit e kom pas një shok, apo një shok që me në gjyra, apo kultur tjetër, dhe për mu ka qenë gjithë krenatësi në diri momentin që ka pas vendeve, që shme thunë, kur ishin krejt bashkë, do me thënë, se cëla familje ka pas një dhëmë ku kanë fjetë, po ka qenë një salon ashtu. Dhe kur ishin bashkë, të ingu këngët e Kosovës edhe të Balkanit, veç I kom pa të rritut të kajtë. Edhe aty e kom kuptu që na s'kina arë për qef. Na kina arë, sepse është të ndodhë diqka shumë e keqe në venin shpinë tonë, do me thënë. I kom pas një 4 vjetë, anë e sanë. E do me thënë, aty është trauma e parë, se tipe kupton që na këtu jena së skina qare. E mandej janë njësë edhe integrosh në shëshnin Gjermane, hinë në qërë dhe në shkollë,
tana kris lufta, e ti, unë kam pas 8 vjet, edhe jenë në shkollë, ta bëm susja, të rigonan dhe qka për luftën në Kosovë, dhe ti veç me, se ti në faktë si aty, ti I këto, në Gjermaninë super safe, edhe pa probleme, po e përjetonat luftë, se ishe lajmet për gjithë dit, ishe momin e babin të kajt, e të full në telefon, me këqyrë se ku kanë mitë, kushërini, apo agja, që kanë bu, mandej, të e kupton që prit njerë që kjo ka lidi me mu, edhe this is my people, këta janë njerës të mi, familja jeme, edhe unë janë këto shumë mirë e rahat, po halla sisha të e kuptu se 8 vjetë normal, kush e kupton atë sen, mirë po qajo qaqë në kamit në kry, që tu rrit, gjithë e kisha qatë luftën omniprezent, në qenjën teme, me adetarët e mergëmtarët e Berlinit, edhe tana ku të isha po ashto, gjithë ka qenë lufta prezent, po mirë po nësë guzojshë me thonë, se nësë kina, kina ikë në Shqipëri I kom, nësë kina po njerës të dikë, për shambull, ose të I mytë parasyve. Kështu që gjithë e kina pas në atë farë respektin daj Kosovarve që kanë mirë në Kosovë, që e kanë po, dhe me thonë, për dimenzionit parë, e jo dimenzionit dytë, se na jena kanë safe. Amo, për me dalë aty, na njëtën trauma kolektive kina përjetu, se neve na kanë shti me zorë, me ikë, e generata jo në re, I jeton pasojat, e babit, e mamit, që ta bojnë I shqiptare, mos hara, edhe të rritësh me atë frimë që, okej, okay, unë jam kosovare, po ashtu. Këthi është në Kosovë, mas 15 viteve, se s'kina qenë hiq. Edhe vjen këto dhe krejta bajnë Gjermane. Edhe tana të veç zdin kam jamajt. Edhe me ko tana janisa, jo veç me arë si shatësi, me nejtë me teze e sene, po, se ma ka marë menja që jeta e verë, këto në Kosovë është disi iluzion. Nuk është bashkë qështu. E disha që duna me orë këtu, me punu këtu, me nejtë me njerës edhe jashtë sezonit, për me kuptu unë e vetë që ka është Kosova dhe që është Kosova, mos me jetu me nostalgjin e dikuj tjetër. Cili ka qenë aktiviteti parë, ose angazhimi jo ti parë në Kosovë, dhe më dhënë jashtë a vetëm vizitës familjes, hera parë që je I vëllvu në editë, për ne pa të bo praktikë më kujtojtë normal në Kosovë të penzirë si gazetare, po cila ka qenë hera aktiviteti parë me cilin një marë? Ka qenë praktika në ku aditore, edhe për pas kësaj, dhe që ja kom njës edhe kom hecë nga për qytete vetë, kom shku në Prishtinë edhe veç kom full me kanda njëre që më ka dalë për para. Edhe kom po dhe pytje që shisha që ata kur si ka menu më herët, Ta na dikur lindi ideja, okej, okay, hajde, pse ju gazetari, edhe kom shkun ko aditore, kom punu, edhe atë e kom pa nërë pozitën te me Gjermane. Se visha, zdisha që me bo, kom menu që I vëqë kom orë me bo kafe, edhe që se sene, kopje, edhe kom orë gjithë me vakt, se kom di që këtë vjenë në zyre, shkon nërë me pi kafe, edhe ta na I kom koptu da sene, edhe ja kom nisë me shkrujt, por temat që I shisha që si janë të adresum këto, Mirë po atëherë ka qenë pak ma limitu me dojshme shkryt për shkryt për homoseksualitet edhe homofobi, po dreskursi s'ka qenë I hopën, kështë që s'mu isha me shkryt. Po kom shkryt për turizmin për hershëm që të hujt për vinë këto, për rinë të në Kosovë. Edhe pe asajt ka lindë ideja me shkryt edhe me o shpre, kështu kom arë edhe në Kosovë 2.0, saj Kosovë 2.0 ma shumë o përshtatë keme mua. Se ka qenë pasensor, pa limite, edhe jo qaq kombi shqiptare, apedin, se ku aditura apet është medium kosovar, kërse këtu e gjesha e vete ma mirë. Po vazhdoja me shumë sene tjera, ndoko fest, anibar, ku më punu në QKK, edhe shankiste timisht, se thash, duna dhe me këqyrë, që është me pas një rogë kosovare, ashtu me punu, ma shonku, dhe pse krejt pa bëjshë një krejt budalic, po, po aty edhe e kuptojshë atë qysh është një jetë e përdeqme të mamë. Okay, dhe që ajo të ka, po, me ndi vetëm të shtë ama të integru me, për thëmë kështu, kushtimisht. Okay, po,
Po, kësaj pak e se të safeqa para se me qelë shu diskutimin ndërmjet trijave, safeqe ti për një shteti tjetër, ti boshtë në 13 vjeqare, me familje jeni bajt në Suedi, dhe në fakt vite ma vonë, para disa viteve tashe, ki vendos me, me qelë këta projektin, Library Project, që të e ka dhe në fillim që e ka për qëllim ledzim edhe të kuptuarit të librave për fëmijët e shkollave filore në për Kosovë, po tashë keni fillu edhe me përkthy libra, me dërgu në për shkolla, me mbajt si workshope, me nxënësit edhe për më intereson cili ka qenë qaj momenti ose që një diçka që të ka shty me e fillu këtë projekt. E di që pak ndështë ka ndiku dhe rezultatet e PISA-s vitin 2015, ku Kosova është rëndit në krejtën fund të listës në botë për nga performanta e studentëve të shkollave të mesme, po dhe në aspektin në rafshin personal, pse pikrisht ki vendosin liber me u fokusu? Me thënë drejtën, faktis e na, projekti jo në është vëllu qështë të sekur një beset e tilë këto, me shqiptarë nëse e di në moshën teme, si kanë shku ma herët, sonës janë linda atje. Edhe ne gjithmonë kemi folë për ledzimin në literaturë, se ne në qitë grupin tonë gjithmonë e gjemë, si e përmenet i Zola, Zola është një për aty nëse në dhe vetë kam ledzu edhe këmë këtu, se ai flesë shumë për si një individ i zhvilluat si pas rrethit. Unë vetë gjithmonë e kam pasur të ndoshta mund të them identitet, krizë identitike ku vjen puna të si kush jam on edhe kur jam kanë Kosovë, si unë jam rritur në Kosovë edhe ne kemi shkuar prej Kosovës në gjatë luftës. Edhe fakti se ne jemi fokusuar në këtë bashkë me ata tjerë në Suedi është edhe ne kemi mendu se ku vjen puna me kontribu në Kosovë, ne nuk besojmë shumë se vetëm t'i dhurosh parë një individit është ndim, ajo është diçka përkohësisht. Po, kur ka arë puna të kjo, kjo është, ne mendojmë se kjo është qelësi si hapë dyrët për çdo individ, e pikërisht për fëmijët. Fakti, aja se ka trigru projektin tonë është në fakt një nga artikujt e juaj, kur kemë lexuar për rezultatet e PISA-s në Kosovë, edhe kur kemë lexuar ata, ja nisëm me folë me, unë e filloa diskutimin me shumë nga ata që lexojnë vetë, në frasim shumë për libra, edhe aty thatëm na se, po pse, a është qaqë vështirë të paktën me lexu, ne kuptojmë se sfide madhe është lexim kuptimin në Kosovë, edhe aja rrjedh nga faktet shumë, po një për tyjnë është fakti se nuk ka libraria, bibliotekat në filluara as publike, as shkollave. E aty janë në historia jam, se kur jam rritur në Kosovë, në qatë shkollë si kam shkuar, s'ka pas bibliotekë. Unë jam rritur në fshat që quhet Bokshiç, në shkolla quhet Grabanic, as në Bejta në Grabanic. Kur jam qenë në shkollë, aty fëmijë shkolla ka qenë ndonjë me serbe dhe shqiptar, nuk ka ekzistuar një bibliotekë. Më kujtohet fort mirë se unë kurs kam lexuar libra. Edhe një gjë që më ka rrit interesin për me lexuar atëherë, më duket ka qenë vetë kur mami jam kur nalë ke rryma, i mbla ke krejt fëmijët edhe as ka dhëmën me sigaz edhe tregoj ke prallat e si më duket mua janë të Andersens. Gjithmonë ujku edhe dhelpra. Edhe më kujtohet se unë hupsha kur tregoj ka ato prallat e shisha krejt ato dhelpra dinake që më shton ujkun. Po unë s'kam pas libra. Edhe kur jam marrë në Suedi, më kujtohet kur kam mësuar gjuhën suedeze, hala pa kalu një klas suedeze, një mësuesi më ka marrë më ka çuar në bibliotekë. Ta sa vetë zgjatën një libër. Veç kam mjet. Ta shtonë me lezu krejt një libër, a nuk janë njerëz shumë të mëshëm si lezojnë libra, a jam tha po ti provoje mas pari. Edhe më kujtoha si kërë kom njësë me lezu, tani ka pak kam arrit, kam hynë libër, edhe njëjtën efekte ka pasu kërë ato prallat të më tregoj ke mamë jam. Edhe prej atarë, tani unë e kom gjithë gjithmonë libra vetë në literaturë, një pjesë identitetit temë, edhe pse libra ndoshta se kanë reflektu një fëmision, si jam rritë në Kosovë, ato ka pas, ata karakterat kanë qenë moshën time, ata më kanë folë mu, se kjo biseda, për shumë me fëmit, edhe këta kemi diktu ne, këtu kemi ardhë në Kosovë tani, ku ke fillu me ledzu princin e vogël me fëmit, njëta, mësuzja jam në Suedim, ma qiti pytja, në dhe shpesha e kom diktu atje se, kërë ledzajshim, në fund të kanë shumë më rëndësi mendimi jëtë, edhe pse ki arrit këtë mendim. Edhe për mua ka qenë kjo shumë e re, edhe se kuptoj isha fare, pse është interesant mendimi jam, unë s'kam mendim. Edhe të më nuzi sa herë që është mësusit dhe thonë, aja ma këthej ke prapë, po sa vete pse ki arë të kjo mendim, për kuptoj si është pak i njëjtë. Unë jam mësu ma shkollën e vjetën në Kosovë, si njëri mësën sa në të përmenjsh edhe thu, edhe pik, ta njënë se kuptoj isha shka për bajon e gabim, kërë nuk më thonë dhe shka se kom ledzu, pa aja dhe kjo nuk është mendimi jëtë.
dhe kam marrë një kohë gjatë, disa unë kam arrit me zhvillu një mendim timin, se unë si jam rrit me mendu vetë si fëmijë, edhe pse jam kanë shumë edhe atëherë reflektus, në shumë pyti, po s'kam pas kam me pyti, se shkolla në Kosovë kërë kam qenë nën, ka qenë direkt kështo, su zhjetër kanë dishka ati vetëm e repetan. Edhe këtu, njëtën, kërë kam marrë dhe në parën herë në Kosovë me projektin, kërë kam lexuar me klasë të gjashta, ata fëmija janë kanë identitik si kuron, kërë kam qitu në pytin e parë, edhe jam qudit, edhe jam me thash, wow, adin, s'ka me ndonë ti, po asë njërë për ty nëse arritim me tërgu. Edhe njëjtën sa në shprej dhe njëherë tjetër, kërë batëm një tjetër workshop, kërë pytëm një pytje shumë thjesht, qëka ju pëlqen juve me hunger. Tanë ja filloj aja se pati workshopin tha, mund pëlqen akullore qokolade me krejt, njëjtën, një zë fmi. Asë njërë nuk arritim e thonë dishka ndryshëm. Edhe në kuptova si kjo është se më ka formu mu, sikur një novel zolas, ambientit ban aja si je mas shumë se gjitha tjerat, dhe qaja ka ndiku të ata fmi, qaja ka ndiku mu, edhe po, kështu kemi fillu. Kemi fillu në 2017-ën për projektin, qysh ka qenë mik pritja për institucioneve, për më intereson, sa e keni pas let me uqas në për shkolla, ka qenë diçka që drejtorët e shkollave kanë mirë pritë si iniciativa, po për më intereson pak edhe kjo aspekt. Me tanë drejtë kërë shkolla në shkollë teme, e të goa mas parë mësusin teme të vjetër, po aj tani më drejtojt e një mësuse tjetër si ishte marë mësusja naime, edhe aja e kuptoj direkt, ta po në kemë shumë nevoj për këta safjete. Edhe maja më që ti pytin, tha, a kemi angazhu fmit në këtë punë, në këtë projekt? Unë thash po, tha, okej, sold. Tani, aja e filloj me neve, drejtore edhe aja është pak majri, edhe aja tha, okej, safjete, më përkuptaj. Tani, shka ndodhe me neve është një nga antarët tona, Suzana Leo është mësuse që përnar me njëtat modelet ledzimit në Suedi, një shkollë suedeze. Tani aja më ndimoj mua me zhvillu vetëm pak një ide rreth këtyne si qujmë në strategjit ledzimit. Strategjit e ledzimit janë disa vegla si jamësojnë fëmive për fillimit, për ata me përdor kur ledzojnë. Në fillim me përdorën vetë për me ndëhynë në tekst edhe me kuptu atë që ledzanë. Po kjo është ideja se këta ma vonë ju bëhen si një pjesë gjdo personet, si kur një autopilot, si ta isha një tekst, ato i përdor të, se zili për ju e se ledzanë i përdor ato. Po këto i kanë zhvilluan, ka filluan në kanal dhe në Amerikë dhe në Suedi, ka shumë studime rrëth këtyne, i kanë përpunu këto në atë mënyrë, se qëfar përdor një ekspert lezues, edhe i kanë shëndru këto në modele. Edhe tani ne kemi bata, edhe ka qenë një të iniciativë suedeze, kur ne kontaktu ma ta, edhe pytëm një për aty një shkrimtarve, në mushme në ndimu neve me prodhut njëtën uzus për mësus, ku i prodhujnë në këto për shembull lesson plans për me ndihmu mësuesve në Kosovë. Ata na kanë ndihmuar ne prodhu ata dhe tani na kanë filluar. Por mikpritja në Kosovë ka qenë mirë në shkolla, më thanë drejtën shumica kanë qenë të hapur. Ne kemi arritë tash të mëçën se disa shkolla na për rrethën e Klines dhe në shkollën Ferizaj. Edhe kemi pasën experience ndryshme. Një prej mësuesve, historian si kur ja ka funksion na ime këtë librat edhe manualin dhe i ka thonë a mund shme lezu me fmite tu, ka thonë jo, se fmija mi, në zanës të mi nuk i bajnë asë detyrat, le ma me lezu këtë një liber. Po tani, kërë patëm një mledje, kërë patëm edhe një kësi trajnim me mësust, a i tha jam që ditë sa ata kanë lezu bota sufis, tha sa asë një zanës kur s'ka mungun qitë orë, edhe mëzin kanë prit me ardha të edhe po pysin kur vjen libra tjetër. Tha dhe dishka tjetër, kjo ka pas edhe efekt në mu, se tashtu një akum njësë me lezu këjto. Edhe ka plot për mësuesve, edhe na kemi një listë madhe të fëmijëve se na shkruajnë, ata kanë herë dhe na shkruajnë, marrin librat, i lexojnë në shtëpi edhe verës, e na çojnë një foto me një përshkrim të librit për me postuar atë në Instagram. Edhe unë jam çudit vetë sa shpejt këta fëmija kanë arrit me zhvillu që ta ngrohtësinë me diskutu, se ne kur kemi hyrë për klas, i kemi tregu aty nëse okay, një prej strategjive është se ju na thoni neve stop kurse kuptoni fjalë, o çaja ka qenë interesant. Fillim kur kemi lexuar, e kam pyetur, a ka ndonjë fjalë se s'kuptoni? Asnjë, gjithat janë klartë. Tanë në thashë, po nësë për kuptoj që të fjallë. Pas 5 minutave, gjdo dytën e zë lezojshëm, krejt klasa, se kuptoj ta, se kuptoj ta. E aja ma interesantë, asa taj një mundja një tjetit, tani mi kuptu fjallët, mi së qaru, edhe adin shprejen, tani ma shumë, edhe një nga se gjithit është se me lidhë tekstin me jetën e përdeqme, tani ku i pëshim në ata, gjithmonë pytja par, ata së dishin me relate, po ku t'i rrepshin në në shembol, tani në zishin më nërë, sa historiti kemi dhe gjuhë na, janë fenomenale. Pa i ndjeri shumë për edhe që ndove këtë përvoj me neve, me ndoj që
specifikisht kjo rasti I projektit tënd është një prej çatun e lloj kontributeve, cilat vijnë prej diasporës, por që ndoshta nuk I dim, kështu në nivel më të gjon, nëse është një nuk na vjen me ndigju për to, e që janë tepër të rëndësishme se po mirë direkt po merresh një farforme me të ardhmen e këtij vendi, kështu që Liza po duhet ndoshta pak çdo mund të lidh me ty edhe pak rreth potencialeve dhe kontributeve diasporës, por të cilat ndoshta nuk i dim për te I remitancave, a, do të thonë çfarë ulumtimet e juja, puna cilën ju e bëni me antar diasporës, cili është ai potencial edhe sa po shfrytëzohet në fakt, sa janë ato përfitu prej potencialit diasporës? Bes, kështu, potenciali është, unë ka jetë mështë unimaginable, dhe në qëtë shumë ka hapsir për pashme prem, sa që dështëta Kosova kishë mujtë më bo një Little Luxembourg ose një Monaco ere nëse kishëm ditë me kanalizu energjin. Po problemi bazë është për kështë e kja, kërë një studin e safetës, thu, ok, këtu s'ka institucion për zim, këta e më ledhë bashkë, e bojnë këtë sen, shumë pak në shta pineve, dim për ta, por realisht është një remitencë sociale që të transferu e që na shumë pak folim për ta. Nësi shë familjet kosovare, realisht që e kanë, të më thonë, gjithë e treta familje në Kosovë e ka dikën jashtë, nëse ishe në bashkë statistikëve, në thëmë që jemi dikën 800.000 banorët Kosovë e të njështë vendit, numri është të më I mazë, faktikisht qalojmë pi statistikave si shtetë, të më thonë, nuk kemi dana cakta për diçka që është super rëndësishme për meni, në? Kemi pas një registrim, një tentim të registrimi diasporës, që ka rezultu dikën me 350.000 të registrum, këtë registrim e ka po Ministria Diasporës, dhe ku që nuk kanë dodhë me ato dana, nuk jënë dana që dëmëtëm kërë e kanë bo për si proces, nuk e kanë menu më largë. Fatkecia këtë ndodhë është institucionet tona, përmene I vendore, jënë të mbushun me staf civili cili jo gjithmonë e kuptën që tjetisën in between. Po ata realisht tentojnë me bo politika për do njësë që nuk I njohin, po I idealizojnë ose i paradjykojnë. Dhe këto paradjykime sigurisht janë në këtë kohën e verës, ku në dy anët, do të thonë, njohim shumë pak për njëri tjetrin, edhe realisht vim konkluza pa e ditë sakt, ose pa pas një mendim të informum. Edhe që ka ndodhë këtë proces, është që, ma të gjithë potenciali që është, fillon me u mendu për aspektit edhe negativa, për shumë shumë shpesh e shenë njerëzit në Kosovë, anë kohën, që botë shumë bashkë më bërlëng gjatë kohës, kur jenë diaspora, dhe unë I thamë, ok, mind you, përshamë në komunën e Gjilanit, është populata tre fishohën gjatë verës, mirë po bërlogu më ledhët në stadin si kur në më kohën visë Gjilan gjitë atë. A realisht njëve në më kanë shtu, po nërmajl që bërlogu është problem, sepse ti nuk I plan B për një mobilitet me të do më thonë me tre feshë të populatës, kështu që institucionet, exactly, nuk planifikojnë që shduhet. Exactly, nuk kanë shërbim, kështu që unë mendoj që pak të në pianës tonë, në basë studimeve që kemi bo, del që një grupë shumima, nëse shë studimin e fundit diasporës shkencore, kemi dikun 750 PhD që na I njohim, që japin mësim në për universitetin të shumë në anën banë botës. Për ty në janë 150 Kosovar, tjertë janë Shqiptarë Qipnis, Macedonis, ata janë do me zonë të ndatë dije anën banë botës, edhe 90% e ty në basë të anketimi që ka dalë, thojnë që janë të interesu me u këthy për një ligjënat, për një punëtori, janë të gatshëm me arë për një konferencë, dojnë me arë për sabbaticals, bojnë punë të tyne, po na nuk I dim, ose paktën nuk kemi mri dhe qaj pika ku kemi fillu me nda dhe mu mirë kuptu, se unë mendoj që ndarja e njëhuris dhëtë me pasën një mirë kuptu, për shumë kemi rrashtë ku kemi sil ekspert diasporës në institucionet tona, edhe realisht ata kam përfundu të bo tasks që një administrative assistant ishë këndashtë mi bo, jo një profesor, kështë me shose një ekspert I fushës, shumë që qëtë potencial unë tek pjesa e intelektit, kryesisht e diaspora shkencore dhe profesionist. Në rukëtim e si për kemi arë përfundim që për te I remitancës, Kosova mundet me përfitu shumë ma shumë dhe përfitimi më konë një dy anë shumë, dhe thëmë e pas që win-win, edhe njës të diasporës me një qatë afrim me institucionet ose me
grupe të ndryshme shoqënore, që me përfitu, pak të që ta i hona mare, të spjegoj shumë jetë, që unë kundash me ditë Kosovën për te verës, ha? Ka shumë tri e treja që dojnë me njofë Kosovën për te verës, dhe realisht që ka jo frujnë, no? Që unë mendoj që këj potencial që eksiston atje, është, po që është financial, është një kapital, po është shumë i madhë në për banka. Ka njës diasporës që tojnë që isha dash me investu, po realisht, nuk kam arsye me investu sepse biznesi nuk është vetëm emocional, është din it's money making, kështu që nëse if it not nëse nuk I nuk ka business sense, ata mund të pas një faktor që janë piktuit, por realisht janë numrat që I tregojnë se nuk është leverdi. Tash dikush mundet me bu për çef, edhe po tash kemi marrë me stat ku sa nuk buhen për hatër. Do të thonë, duhet me pas një diska pak më afatgjate. Elementi dytë është Najna veniri, kena shumë young people, që kanë shumë talent, por realisht nuk shohin shpresë. Edhe që tu mendoj që fillon që këtë bashkrimi. Na e kemi si mantër të gërminit co-creation with diaspora, ose bashkrimi të armës me diasporën. Edhe ashtu ju apëse unë mendoj që është pak të pjanës teme, shumë si alternativ të vetme, zhvillimin e Balkanit, e shumë përmes diasporës. Pse? Është se e ki një potencial për know-how dhe skill transfer, do të thonë transferin e dijes dhe njohurive, e ki një grup që është me eksperiencë shumë të madhe në institucionet që din me kërku logaridhënje, transparencë, e kuptojnë shumë I procesin, sepse më randa këtu në shushtin tonë, me ndërë që ka njerë të rritë me një shushtin e cila u kom super patriarkale, për janës, pak të në gjushon e konceptoj, e dhe I të pika ku kemi fillu me lullzu, por realisht kjo lullzimin nuk është që ka nëj proces. Do thunë, shumë pak unë në cjeri, anës familjes, kom ja, më kanë dhonë do pika që, hey, you should have a map, ku po do me shku. Do thunë, na shumë pak I vesim fëmit, ku po do me shku. Na I thujna, okej, okay, sa pare mund është mi bo, është të merë kure me në të në cjeni fëmi, 17-qare, andre ka me shku në Gjermani me punu me një shpi të kleqve. No offense, të këpuna është shpisë plenësme, është punë edhe jo. Mirë po, pëngesë është që në nuk mujna, do thonë është setë që një qaj fëmi, andër matë madhe ka me punu në shpisë plenësme, do thonë, hisë ka mujtë me ardhë dhe të pi ku mundës me realizu potencialin. E qëtu, me dhe që diaspora jo në lunë shumë rëndësi. Potencialin është përmes afrimi të ne, si përmes krimeve, po edhe përmes debateve, ku neve na vynë një dialog social me kuptu mas pari kush jem, pse bojmë shka bojmë, edhe qësh mundemi me hecë tutje, sepse në botën e sot me, të më thunë, 21st century ti nuk mundesh me ndalë dikën mos me dalë jashtë vendit, ose me nejtë, po, exactly, ti s'mundesh me janë definu. Nëse dënë me ushtu me pas, se këtu e problemi në liris levizjes, që shumica në Kosovë nuk e ka, me gjithat, kishë vitë me egzistu që ajo e të dënë me dalë. Exakt, drejtë bazikë, këtë dojna me pas një jetë matë mirë, këtë dojna me pas një mundësi për me morit me një shoshni e cila na inspiran, na motivën, na je parsyje për më konkretik, këtë dojna me gjithë qatë rukëtimi që ta safetja, hej, unë dojna me pas mendim, sepse unë jëmë one in a billion, dhe po du me ditë kush jam mënë. Unë mendoj edhe kjo puna se Kosova është në fakt shumë e izoluar, sa herë të vijën këtë e kuptoj sa e izolume është rinia e Kosovës. Përse në përshemë si unë e I marë, nësë I thashtë një anë atë e pilot, ku t'jam në Stockholm, qëta se në t'jam t'ju në di përmesh edhe shka zdi, e kam internet edhe përshemë se flasën në gjuhën angleze dhe suedeze, informacioni është pa fund. Për në gjuhën Shqipe ka shumë pak informacion për shumë sene të thjeshta. Pra ata është përshemë së kun shkolla ku të punoj me mësus, nuk mush mi drejtu ata kërkon, se ka shumë pak informacion, se cysh përshemë këto ledzimet, si jë thashën e reading strategies me hin Google, ti s'ka shans. Çdo universitet amerikan su edhe se ka ka një, ase në Kosovë shumë pak, bo aki është një artikull, mësus nuk mund më bazun që ata, ose videos, mas pare ma. Veç me një YouTube, me këtyri material, gjanë shumë, për arsimtar shqiptar nuk është e mundra ja. Pra ata, ata nuk mund me, pra ata është qysh me rizbulu dishka, si shtetet tjera janë të përdorë dhe kanë pasen resursi qashtë më dhoja, Sa ata që më faktën, se di, 50 vjetë në baki, veç I kanë profesionu këto, dhe si cilë, atë s'kini asë nevoj me pas, me thonë drejten, shumë eksperiencë për mi përdoar ato, por në Kosovë nuk I kanë, edhe nuk I di, nuk kanë dhe gju për to. Po, më fajnë. Qaj izolimi po kryon kreativitet shumë të madhë. Në këto projekte, edhe krejtë këtë ko që I këmë kalu në Kosovë, une jam befasu me rinin e Kosovës, që aty une ku marë krejt shpresën për këtë ven, se nuk jena aq keq. Jena t'izolum, po,
mirë po kur e shesha aktorët, regjisorët, a repovatin, a shkruin, me qaq mënyrat limitum, dalin rezultate ma neqëm. Yeah. Sepse, masi kanë që ato izolime, holumtojnë din ma shumë sene për muzikë se na që në arrit jashtë, edhe kanë evolvu me një mas që nuk, për mu ma nuk dalon me rënin që është në Berlin, apo në Paris, apo në Londër, na vetë që i kena kushtet ma të mira, edhe fizikisht i kena mundësit ma të mira, mirë po Kosova në këtë aspekt, si të mos artistik kulturor, është super mega fajn. Edhe që ajo është diçka që du të mushty, në kombinim me diasporën, sepse terenia ma shumë po bën ndarje, da bëdën, për fillimit kërë këmonë Kosovë kanë që kjo jo edhe na. Që aty fillon, okej, për hajde ta bëjna një bashk, sepse edhe ata jashtë, ose një jashtë që jemi, e kena njëjtën problem të izolimit. Edhe pse na jena jashtë, i kena na mundësit, po na i kena prind që para 30 vite kanë shku jashtë, edhe të limitojnë ma shumë se sa mundët përshamon një njërin Prishtinë murit. Edhe mes komunikimit kam mendo që të sene, se komunikimi është hapi i pari terapis, edhe krejtëve na duhet një terapi. Për me ushiru, po në gjeneratet e reja pesho që Kosova është veç ka shërohet, po është procesi ka dalshëm, sepse edhe Gjermania ka qenë e para gjallet vite si na, po kanë bashkëpunu komplet. A kushe e honë të, po folit ashtë specifikisht të gjeneratet, që gjenerata e tretë diasporën, është ta gjenerata jote, nëse një edhe tjerë të diasporës, për një në Gjermania, po shë e interesim të që kjo gjenerata e tretë që me mbet lidhën diqysh me Kosovën, ose me ardhë, ose me gjithë forma dhe ata që qysh mu involvu, sa ka interesim të gjenerata e tretë edhe pja është një pyetje të trijave, a duhet me ekzistu që aja pritshmëria, se apet në Kosovë në relacionë me diaspore kemi shumë atë pritshmërinë që duhet me mbetë në kontakt. Normalisht ajo është edhe zgjedhje, vendim individual, personal për së cilin, po pa marë parasysh e kemi një farë lojë pritshmërie që duhet diaspora me mbetë lidhun, me Kosovën, po normalisht në anajna të ashtë të foltu dhe për format të ndryshme se qysh mundet me ndodhë qaj kontribut, për cila është përvoja juj, nështë a fillojnë me ty e honë, po Liza, Safet edhe ti ju, qysh cilat janë përvojat e tjerve, cilat ju mas shpeshti hasni ose mbisedime me të tjertë në qoftë në Suedi, në Gjermani. Unë mëjë me thonë për përvojës të amë kretje me të lidhën. A deshte, s'deshte, ti kemi me të lidhën, sepse na kanë indoktrinuat patriotizm prej djepit, do me thonë, se jo veç në atë koptimin je shqiptara po diçka, po ti lidhësh me rajet e tuja. Edhe unë mënoj në procesin të shnosh të rritjes, ti ki mu balafaqu me kush jam unë nga vijun, edhe ku du me shku, edhe ku du me shku lidhët me prej komardhë, apëtën. Kështu që na gjithë bëmi bashkë, ka shumë evenime, organizime të studentave edhe të artistave në diaspor. Mirë po edhe se në shumë individuale bëmi bashkë për me pi makjato me një farbistru shqiptarë që është në Berlin, sepse në merë mali për ata, ose me ngër burek, me ngu muzik të Kosovës, ose me i fol dhe sene që veç ne e koptojmë, se pa marë parasysh shoqënisë ndërkoptare që kretë e kemi, janë dosene që i koptojnë veç dikosh i Kosovës. Edhe ajo është shërim me folë diçka që s'kam nevoj me të spigu, sepse te e ki qatë babet e qatë në në shpe. Edhe që ajo nga ka babet më koptu shumë a mirë, më motivu me dalja shtë vitës, ta është putinglojë shumë radikal, po me my qatë shqiptarin në vetë vetën, për me dalë të jihona, pos të besa, të safitja me bo qaj njëri që unë du me konë, pa kontekst nacional, do me thonë. Se ajo është që unë e sho në gjeneratemi, mi për të shuqnia jemi, që na kina arrit në atë pik që përthojna ne jemi edhe Kosovar, edhe Shqiptar, edhe Gjerman, edhe Europian,
we are all this, sepse unë jam Johona, edhe vetë emri jam thot që ka një lidhja aty, edhe nëse e shmang lidhjen komplet, atëherë është si pas minimin tem jushnash, unës pëtham që duhet me kontribu gjdo kush marrë këto me jetu ose me investu, mirë po spaku kontribu në kuptimin për vendin tonë, mirë për me kuptu vetën, ma mirë. Dishka kuj që sa ti, në që diskutim që ajo që ju kur bisedoni, thuni që okej, unë jam edhe shqiptare dhe kosovare dhe gjermane, tani ajo ato tregu se identitetit shkojnë, më jam edhe dikush edhe gru, dikush e burr, dikush tani a do me hin aspektet të është edhe dikush nuk identifikohet hiç me gjini. Okej, do të thonë çaj po çaj ideja që identiteti është shumë stresor, edhe që është shumë e rëndësishme, po që mendoj që shoqënin ton kosovare, shqiptare, hala janë ashtu në përgjithësi mbizotrojnë ideat një identiteti më të ngurtë edhe përgjithësitë identitetit etnik, do është ajo që dominon, edhe që ndështë edhe duhet me uthy, edhe që mu kuptu që identiteti është shumë shresore, edhe individi parimisht e zgjedh vetë se si ndjetë. Mendoj që kjo është një diçka që po vjen edhe si kontributi, sidomos gjeneratës tretë diasporës, që pi sfidojnë që to koncepte më të ngurta të identitetit, që vjen me një kuatë rëndësishme për Kosovën, ku vetë koncepti identitetit kosovar është gjithmonë në diskuteme sipër, po a na mungon që janë një kuptueshmërime e madhe që identiteti është gjithmonë në formësim e sipër, në zhvillim e sipër, kur nuk ka me mbet statik i ngurt, është diçka që na bashkarisht duhemi me edhe me diskutu, me vendose kush dojmë me qenë. Mendoj që diaspora kontribon, deshtën, kontribojnë në që debate, që është sheni jo? Cienurit me gjithët qëto layers që i kite identitetit tonë është një proces. Dhe në këtë proces, me dashë ose s'dashë, kër jetëm e një vend, jashta vendeve amë, nëse ti ke linë në Kosovë, në thone ki linjën të dhe ke rështu, ke rëktu dikën tjetër, atër ti gjithmonë një the other. Për dhe nëse jef mi i prindve shqiptarë në Gjermani, dhe më thonë, ti shie si German Albanian, dhe më thonë, gjithmonë ty del një identity layer që nuk e kanë dështa shok të shokët të tua Gjermane, po e kanë shok të shokët të tua Turke, Italiane, së përdi. Dhe është shumë normale kur ti jetën me një mes kulturave, dhe më thonë, nëse nuk je majority në këtë rast, atër mund një si tjetëri në kontekstin e okej, unë jam të jetu in between, është një, I'm not so good here, po asë këto, do të nështë ajo, gjithë mund që ajo diskurset, ka me mbetë, ka me fillu, po mene me këtë pjesën që tash imi shumë atë thidhër, se imi kom përpara, kur e shtetë i sot i ki shqiptarët e Zvicrës që vinë në Kosovë për vikend, sepse ki alternativa, do të në tashimi shumë atë lidhë, për para nuk e kanë menu një e vjetë, kanë analizu një më të mujë që është me bo rukëtimin e ty në Kosovë, e sot e ki mundësin me 50 euro, do të në që të kushtën është ta një lunch në Zvicrë, me arën Prishtinë edhe me kalu vikendin në më këtym punë të hanën, do të në kemi qëtë mobilitet, po ashtu është fakti që njështë jenë shumë tund me kuptu qka është, dhe më thonë, kalumën, te ke pas Kosova, ja unë e thamë fillim, ju ka dash 15 djetë me ardhë, me kuptu, ta shku ti e ki një shputje për 15 djetë, ti e idealizën Kosovën pi botës të andë dhe pi qak e një, edhe realisht unë kësha ardhë në përfundim që shumë shpesh ku takoj familje të diasporës, me në që ata e në shumë a konservativë se na që jetojmë këtë, për faktin se kur ti jetojnë me një kultur tjetër, ti nuk dënë mu asimilu. Të dhënë, edhe që kjo është interesantë, dhe e më ndihë manifestuot të fëmijë, të më dhënë, a shumë pak flasim për gjeneratat e 60, dhe migrimi i vendeve dë Balkanit, nuk është një fenomen i ri, është një fenomen që neve gjithmonë nga ka përcjellë në historie, ku flasë për shumë, kërë të menon i kiti, 6 milion shqiptarë që jetu në Turqia, po ata jënë të asimilu më totalisht. Edhe tash, kur të akon njës cilë të 5 generata që kam pas një stërgjyshi cili ka jetu me një fshat kamenicës dhe sot vjenë, thot, po du me njoft katunin e gjyshit e më realisht, ata qka të bënë ty mu lidhë me këtë vend ka njerë, është pas që është toka me në që lidhja ma e rënsishme është gjuha, për këtë arsye gjuha shqipe është
e vetëmi sendë që pak të më për mu, dhe bënë të lidhë me qëtë shqiptare, na? Sëpse njëve, asë nuk na shkru në balë, asë nuk kemi diçka shumë specifike, ritual kulturor, i cili na bënë shqiptare, na dosa ne kena të të din, që i kemi importu, e realisht gjua shqipe, kështu që kur e me në gjua shqipe, thuj me në gjua shqipe jashtë vendit, për shumë, jona ka mundësirë, nuk ka një certifikat që sot mundet me thonë që e unë e di shqipen, edhe me pasi aset, jo si pengjes. Po ashtu, kur e shojmë valë të migrimit, e me në 60-tat, njës kanë shku në programin e Jugoslavi, për Gaspajte, kam punu dhe ka shku një klasë e cila nuk është ka pas mundësi me bu diska tjetër, ata kanë shku me ofru buk në tavolinën e tyre. Për këtë rrugëtim, ata po ashtu kanë manifestu një kulturë tjetër, po dhe kanë hasë në probleme të shumë, ta për shumë, është në kur nuk i diskutojmë, po i kemi gjeneratën e 60-70, që ka shkuë që jo martu me një Gjermane, me një Zvicrane, për të një të nkoj, ka jetu një jetë dyfesh në Kosovë, edhe mandejtë sot kiti I fmi, Shqiptaro Gjerman, cilët nuk e njojnë babën, ose nuk e njojnë nanën, ose ka probleme që na I gjithmoni kena majnë vakum. Ma dhe ki këtë pjesën që I hona pas përgjën në familjet shqiptare, dhe në tiri tësh me një kultur tjetër, ku shkojsh në shpe, është diçka tjetër, edhe në stop jetu u sfidu me kush jam on. Dhe në identiteti është shumë I rëndësishëm, po ashtu në këtë krizë identitare mujnë me ndodhe dhe ekstremet, ku ishe për shambull luftarë që kanë shku nisis, jo është një grupë shumë I madhë I shqiptarëve që në diasporës, dhe thonë, është edhe që kjo pjesa identitare, kriza basë, për të cinerit me shkun ekstreme, se I shumë let I manuvrushëm, edhe shumë let mund është edhe mu mashtru në proces, sepse nëse diçka nuk duke që është I otja, edhe po, është I vetëm alternativë, se shumë për ty në shojnë alternativë, vetëm se nëse këte në Kosovë nuk është që kanë një mundësi mu kyqë në trekë, së është një sfidë në vetë, mu kyqë në trekë të Kosovës. Plin, edhe përse Kosova ka nevoj ekstrem për dije, nuk ka nevoj për pare, këtu ka shumë pare, këtu s'ka dije në sensin kolektive, këtu kemi individ, edhe këtu shumë letë mu bo superstar mre në natës. Përse se e ki edhe një farë loj motori që na ki duj mu kumë protagonist, edhe menej që kjo protagonist mi pashtu shfacit në rukëtim të shqiptare, dhe më tonë gjithmonë ka pas dikush që do të me marë gjamadanin, edhe këta e shëllën diaspor. Shambull, në bastu një olimtimi që kemi bo, dalin që në 700 organizata të regjistrume në diaspor, në përvendën ndryshme. Vetë në Gjermani, jënë 214 organizata e UFA të regjistrume, që lidhen me Kosovë, me Shqipni, me Maqedoni, piv grupeve të valzimit tradicional, e dejte grupe studentore. Kitë këto me një mënyrës e tjetër, mundohen me menagju një grupë caktum, mundohen me majt një lidhje, për shembull festat më të rëndësishme janë 28 nëntori dhe 7 mishkurti. Komuniteti shqiptar në çdo qytet në përbot, unë kam jetuar në Arizonë, Phoenix, edhe ndarja u bë ku shkon te Aurela Gaçi, ku shkon te Meda, edhe ku shkon. Do të thonë kit mbas çojë si ke pas, ti je pikë tu ose je katunar, ose je I shirit, ose je super intelektual. Do të thonë edhe në çato komunitete shqiptar me najxojnë me buçët ndarje, që është wow. Po çish mundemi tash ta kit me një mënyrë e bojnë veten, çish mundemi mi rjetizu, shumë thjesht na do të njoft, edhe me respektu njëri tjetën për kush je, e mandej me hapë qatë hapësirën socialit, si kemi nevoj ekstrem shumë e folë. Kur neve njëtë nuk në kam vetë njëzit që ka dënë. Në kur kemi dalë me gënmin në 2016, imi konë në 15 qytete metropolitane, edhe kemi bu diskutimin në për universitete. Njëzit në bëjshin a jini normal, jo shqiptar në shkojnë, universitet me bu debatë. Thyshin, ja, kam ju dështu në gjarja. Edhe kun open, përshamon, në Vienna, thyshin, së është e mundë se Shqiptarët nuk jenë su mu taku në universitet, jenë su mu taku në qajtore. Thyshin, anipin, këtë është okej. Let it be, për provojmë. Edhe këtë në zautë, që njëve në ardhë 120 veta në universitet Vienës, kështë aty njështë që për hertë parë kanë ardhë në qatë universitet, po kështë aty njështë që kanë studiu dhe kanë ligjeru në atë universitet, dhe komuniteti me në nuk një një tjetërin, sepse gjithë mund një ndonë që to linjat, mandej politika ka shkaktu super probleme, se është carrot and sticks, këta kanë shku, kanë bu një foto me 2-3 superstars komunitetit, të kanë thonë, ishim në New York, takuam komunitetin shqiptar. Sa kjo, ti se konë, se këtë ka hutë komunitetin, e këtë taku një superstar, so it happened, që po të vynë ty për do pojena politike, edhe me në që tani këta e kanë bu edhe ndarjen, edhe sa të ki një lojnë ndarjen, nuk ishë këndashme, ti më konë në Stuttgart dhe me menu, jo, nësë mujë më diskutu me ty se te për krave të vendosin, e unë jem ledëke. Abdel, it's just out of this world. Pesha edhe stafetën dhe johonë të bajtu shumë, po johonë. Unë e pesha pak kretë se problem, se tanë kuon për kena nevojnë e labeling. Kretë bota funksionat që shtu, po Kosova edhe ma shumë. Për shumë nda mas pari du të me pranu që diaspora është kultur hibride.
Une atje jam identitet hibrid, se si jam shqiptare, as jam kosovare, as jam gjermane, po krejta jam një mozaik, do me thonë. Edhe ato dush me kuptu se është një fenomen I postkolonializmit, globalizmit, që shumë njerëz janë third culture kids, apo ma shumë, te ki kulturën e nanës e babës, kulturën e re, ku më rinë, do me thonë, edhe ti përputhësh me të dyat, edhe e kryon një tret, e kryon tëndën, do me thonë, you're a new breed. Që që bjen breed, shqip, së përdi? Jo, po më përmë në së përdi breed, po të shka e re. Po, edhe sot, edhe tashën mas, edhe shatësat, edhe pse kjo fjallë o kogja o përdhënu. Shatët pojza. Po dhe është një grup, një identitet I ri, që ekziston edhe janë Almanjë për Turqi, janë Shwabit e Kroacis, që kjo ekziston anëmban, po kolektivisht janë hybrid identities, third culture kids. Edhe Kosova vet është third culture kid, se nuk ekziston një tërë kulturë shqiptare, as një tërë kulturë kosovare, se ku shkon ti Drenic, apo në Has, ka me qenë shumë ndryshë, si ku shkojsh edhe pin kafe në Prishtin, edhe rin klub, edhe del pijavish në klub M, se si mos me kanë gjajtit njerëz është. Edhe ato duhet njëri me kuptu që na jena mozaik, mozaik qëptarve, mozaik Jugoslav, krita ka pak, jena patchwork shtetë. Po, me lidhë me Johanën, për shembull, them se kjo identiteti shqiptar është shumë më kompleks, ata mund na me diskutu këtu në këtë bisedën sot, sepse ty edhe historikisht, çka do të thotë shqiptar këtu në Ballkan, është shumë sa njerëz kanë qenë këtu dhe kanë ndikuar në kulturën shqiptare, e sidomos gjenerata jonë jashtë. Në sens se the pyetja jote ke a duhet me kontribu ose a duhet me qenë lider. Më duket edhe ajo është një pyetje shumë komplekse, edhe është për çdo individ e vetja se nuk e di un a duhet as duhet në atë mënyrë po mendoj është moral apo jo, po mendoj se është një mënyrë me prit që po, diaspora duhet me kontribu. Po, a duhet me prit Kosova jo apo a duhet me prit prind tonë se na mund kthyer me kontribu, po unë kam një ide se ndoshta është për shumë individ si un një nevojë se nuk shkuhet. Edhe unë pse kam pas periudha një jetë kur jam konkret jashtë identitetit shqiptar, një kohë kur kam studiu jashtë edhe jashtë Suedis, atje jam marrë me njerëz prej krejt botës, a lot of third world, që thonë aty në third culture kids, prej Indis, prej Aziz, prej gjithë skafit, Amerikan, edhe natë mledhin këtë ato, tani fundit, unë harrova krejt këtë pjesën shqiptare, tani isha dhe qysh suedeza aty, se isha New York, edhe nga vjen Suedia, se unë isha një dokumentat e mija ishin suedeze. Po tani rova dhe unë një komunitet shqiptar në New York, e ku I pava ata, krejt mali zi, plot, do sene si një fësha heq, kur si kom një jetë, ato ishin një shqiptar është kjo. Dhe është okej, tani rova një gjatë tjetër ku është Columbus Parade në New York, është një italiane, pa ta kanë një shoqëri italiane shqiptare dhe I kishim lidh plot shqiptar për krejt viseve edhe me edhe hyn aty. E tani unë mora se një shoqë më ftoi mu, unë mora një shoqë teme suedeze, edhe veshëm ato majicat edhe ja nisi konga proud to be Albanian, tani ajo suedeze ngoj knoj këta ja vet në pon do shok shkollës tonë, thaten, shkaj të bëti këto. Edhe se di unë e pret më duke që kjo, si po thute, identiteti shqiptarët në djekës, s'ki që kam I ba, se ki jam në safet të ose jo, nëse Liza dhe full shqip, ku të shkojsh në botë të kanë dhe prapë se prapë është një nevojë më duket edhe pra ta në prapë se prapë këthejmë në kështu në Kosovë dhe kemi shumë tjerë dhe individë si kanë forë, si kanë njëtën ide si na këtu si përplasim, duhet marrë vetë në Kosovë me këpëtu Kosovën se prëntë të tonë të rëgojnë një pjesë, një identitet të limituar krejtë ndrysh. Unë e prindë mi e kemi perspektivat që shka të thë shqiptar krejtë ndrysh. Edhe sa të folë me dhënë si kuptoj ata, ata jo. Po, që e... Dhe aspekt me kuptu që nuk është një grupë homogena. Pikresht. Dhe kjo është shumë e rësishme, se ka dhe edhe frameworkit të politikave, kur adresuot është diaspora, okej, ka dole se ta nuk kjo një grupë homogen që menojnë këtë njëjtë, e para, e dyta nuk dojnë këtë, do më thonë, shqiptarë dalojnë pej lokacionit, po ashtu. Nordic countries kanë kërkesat në ndryshme, shqiptarët e Evropës Centrore kanë kërkesat në ndryshme,
shqiptarë amerikanë kanë kërkesa ndryshme dhe tash çush është e mundur mi adresu çto kërkesa apo çka për ne është si vend nuk shkon tash më kom pritshmëri në fakt do të më zhvillu mekanizma për mi falëndëruar para këta njerëz sepse para na mojnë me remitins që jo gjithmonë është e mirë për ka aspektet negative që na ka pasivizuar si është në disa raste po ditën ku e ka majtë status quo sociale sepse më patëm një debat para një javë shqiptar ose ku tha nëse nuk ish pas remitins realisht kish mi pas problem ndoshta edhe fizik domethënë shoqënia jonë është ish irritu dhe kisha ardhur te një ndoshta një luftim shqiptari me shqiptarin po se kjo është kjo e manqë të remitinsin sociale po ditën ko e menagjon edhe status quo politike domethënë na e mojmë që trend, do të thonë, unë e shoh pritshmërinë që e kam për diasporës, është për sfidu status quo politike Kosovë. Do të thonë, për mua është grupi vetëm që e ka potencialin me shty një demokraci e cila është reprezentative, një demokraci që nuk është klienteliste, një demokraci e cila e bjen një zonë neutral, do me thonë, këta njës nuk jenë as klienta, as nuk menagjohen për një klani politik, po e kanë kriju një mendimë, në rukëtime të sipër, në shumicën për shtetër që jënë konë, ju ka japë mundësia, si të mos generatës 34, që me mujtë me afru qatë talentin, dhe sa këta që jënë ma djetër dhe edhe print e tyne, sfidohen pe i fmive të tyne edhe në qatë status quo dhe ata filloj me ndru kohjen. Dal nga dalë, ajo është proces, merko, po 20 vjetë të arshme, Kosova ishkon tashme pas prioritet, institucional angazhimin e diasporës. Në sensin që neve na duhet, nuk na vyn, nuk jam kundër me prudi kampi Bangladeshit, po sa jam shojmë ati 6 mujtë ditë qysh jemi, qysh funksionojmë, e pse mos me pru, për shama Albanin për Cyrihët, që të një shumë mirë, edhe vjen 8 herë më vjen të në Kosovë, edhe me në animu për një dokument që është editorit, do të thonë, ka shumë njerëz që duhen me kontribuim çfarë të. Ju punoni edhe me institucionin kuadrit Gërminit, kështu që po më intereson sa janë institucionet e hapura kur ju ofroni qoftë rekomandime, sugjerime në aspektin e politikë bërjes. Për shembull, e di që ligji projekt ligji i ri për diasporën që ka kaluar leximin e parë këtë vit në kuvend, e di që Gërmini ka dërguar komente specifike. Për shembull, sa janë mirë pritur ato komente, që të marrin si shembull ilustrativ. Ne unë befasuna me çysh, kemi stafin civil për dhe politik sepse sa ne të bëjmë sot për nesër dhe kur punon, na për shembull si Gërmini kanë kaluar një 7 vikende në Belvedere Durrësit, tu marr me ligjin e diasporës. Një tonë kokë kemi organizuar takime me publikun në diasporë për me nxjerr input. Por alish kur kemi kompa ligjin versionin final, ka shumë sene që na nuk pajtomi, edhe ata kanë thonë, po hajtë si ja bëjmë dyqysh, edhe tash kam rrinë komision, që dy vjetin ato i diskutu projekt ligjin për diasporë, që tash nëse shkujnë asë gjithë dhe prapë shkonë zero, që është like, oh no, shka keni bo, po tash qatë dy vjeqarës mush mi aspegu një personi që u konë tri hen takim në Universitet Syrio, të ka thonën komentet njëjtë, ata shtot, pëse na të të mu taku prapë, që është e mundur ta nuk i kanë adresu qatë problem. Institucionet tona, menoj që kanë një problem, e shohin që është një civile si diçka kundër tyne. Që kur na jena të i luftu ata, realisht ata nuk e kuptojnë që na jena të dashë të mirën e këti vendit, që shitojnë ata, supposedly. Edhe tash, kur supposedly, që këtë kombinim ishë këndashtë, nëse jena të punume një dokument, edhe na për t'japim ekspertis pa pare, si të më pagun, shumë isa institucione nuk është që e paguin angazhimin tonë. Na i apim papare për ta, na financomi për donatorve, për diasporës, edhe na do të me luftu për mi bo këto fonde, edhe mi afru të gëna një ekspertis papare, edhe ajta një mendrua, që tëtë eksministri ka thonë që shto për bojna. Kështu që jo, nuk është që mirën shumë parasysh, por realisht nëse ti sfidon institucionin, me në që vjen të i të një piku, ata e kuptojnë që nuk është të shku. Për shumë, të ashtë projekti që kam rinë komision, ka pas shumë potencial, ka kalu në legjim parë në kuvend, ku kartë të legjimi dytë, në kemi insistu dhe kemi bo lobbying të pa fund, që mos me kalu e, edhe të ashtë kam jetë në komision, edhe na jena shumë të lumë të në që s'ka kalu, edhe pse i kena punu 2 vjetë, sepse nëse kalon, është një projekt litë që len shumë hapsir për me diskutu edhe len shumë hapsir për mu manipulu. Kështu që pjanën si institucionet pres me rritë pak nivellin, kapacitetin e tyne, po dhe një të nko, një pjesë të tyne pres me shkumë pension. Nuk mund është ti me diskutu për diasporën kur nuk din me qunë e-mail. Unë e kuptoj, është generatë ma e vjetër, po të pak tënë, mos e merë për gjithësin
me marr mendime pitirve sepse ata nuk mujnë me hartu në ministri si parashuta me të gjujt komentet me të kallëzu ty sy më sy. Edhe ku po, ose me kafe se ta shtia kështë fikë një ide, ai nuk me rashënim të wow, sa inteligencë që ke pas ke memorie super fantastike. Shushin, që në qëtë drejtim, me nuk që këna shumë halë apsirë me punu, po në shushin një civine si një bazë shumë transishme kritike, edhe pse shumë shpeshem super kritike ka shesh një civile, sepse dhe na kemi një farë framework të donatorit, o shumë shtirë me dalë për te, edhe me pasat pa mbarsin, me mujtë me mbjetu. Po, që kjo dashnia e pakushzume, unë është i këtë pakushzim edhe kushzim pjanës diasporës, për mu është inspiring, din në atë mos ku dalë në ashtar dhe për te kapacitetet vetë mja njëzore, për me botë pa mundunën, sepse ku i takon këta njerës, tu ta s'ka në arsye me pridi shka për Kosovës. Mm. Por realisht ta presin shumë që na kena me ndru, këta e kanë gjithë mund që ati din që kanë me ardhë një dit, edhe na du të me bu diçka. Unë me nëjë si Kosovë, na du të mi pas mekanizma që mas pare zhvillojnë anë një koncept të empatis, ha? Që nuk i vesim njerës sa kisa e ki rogën, për i thojna, që shush me jetu në Suedi? Që ka ka ndryshe? Me pas që dashnin, që ndru, do më thonë, a duemi këtë pyqen ama mirë këtu, atje, a duemi me... A jena e korma. Po, sa fete. Ndoj se, na jenë pak, që atë është një, që me thonë, një problemi ma, se onë e kuptoj se në Kosovë halo shumica Kosovës mirët me mbijetes, edhe normal, se qdo pyetje janë shumë normale për ata. Ku punon, çka punon, se si të fash me çdo dytë njëri, është ndoshta vetëm një njëri për familjes si punon. Njerëz janë varen familjen njëri tjetrit. Edhe për ata totalisht e kuptoj atë pyetje unë prej tyneve. Po po kuptoj ti se për shembull unë ose gjenerata jonë si jeton atje, njerëz janë varen nga familja jonë edhe kërkon s'ka nevojë më ndihmu. Shtetet ato si jetojmë na i kanë rregullu krejt se na kena mundësi me zhvillu këtë empatinë edhe me arë këtu vetëm me dashuri edhe mos me prit kur gjan në return. S'kam nevojë në kur gjan me jap më shpëdo me bak këta. Edhe normal si kanë një herë ndosin një shok këtu në Kosovë tan veten. Pse e bën ti këta? Kush të pagon ty? Pse kështu? Edhe e di si kanë një herë njerëz që besojnë mirë. Thë pse veç vullnetarisht kjo? Po është normal si kjo është kjo dalimi, se ata s'mun në Kosovë, ndoshta s'mun me arritme më kuptuar një person si na, si vim këtu edhe rrim, kem kome, kem mundësi i fakt, ata si kanë këto mundësit. Po, edhe që si po të ti, kem shumë nevoj për qëtë hapsiren, qëtë diskutimin, veç me arrit se si shte ti, ku shkon në institucionet Kosovës, marr shumë kohë, i qanë shumë dokumenta me ledzu, ma bajnë po, sa vetën do të ledzaj edhe të kthej me komente, nuk ndodh. Edhe shpeshherë edhe ato se si kemi dërguar ne, se si kemi përpunuar, ka marrë shumë kohë, ndoshta s'jan kuptu tamam, edhe nuk kanë çit asnjë pyetje. Edhe tani merr një sen shumë i vogël me Bankën Kosovë, si vaki merr 5 minuta me dërguar ose 5 me kry atje, këto merr një muaj. Edhe ndryshon për çdo herë takimi, ndryshon shumë sene, se janë e kanë vullnetin, po nuk e kanë kapacitetin. E di se nuk është dojmë një muaj. Jo, e di, totalisht e kuptoj atë. Kishën mirë me ekzistu një rjet që i merë këta vullnetart e diasporës edhe të Kosovës me bashkëpunu, se për shambull, kur kush si ka bërgjë Kosovës me nejtë këto edhe me kontribu, që shto është fakti, mirë po këtë done, do it, edhe na jashtë, mujna me një mu atyne që dojnë me dalë jashtë, se si cili e ka nevojen me dalë me vizitu vene, me gjithë vetën, se ai mentaliteti jonë që është limitun, vjen edhe për liris, levizis që nuk e kena, se s'ka qysh me të hap mendja, ose trunin, nëse ti vet nuk del për kofive tu, edhe comfort zone-it i matë të Kosovës, mirë po, aty mujna me bashkëpunu. Unë menoj që e arnja e Kosovës është një kombinim këtën trinis që i tonë jashtë, edhe këtu. Sepse mujna minimu një një tjetit përshamë dhe ishkon fani me pas një workshop për shatës ako të vinë këto, që ishme njëftu Kosovën edhe ka të na pako një, pako dë, pako tre, që ishme dërme njëftu të Kosovën sa më mirë, të dërme pa një kultur underground edhe so kultura, okej, hajde me neve, të kalzojnë qëto vene, se sa herë për mdojnë, që marru në shushni për jashtit këto, shqiptarë që janë edhe pëthojnë, wow, jo, huna, shqiptarë ko ka më kusës, ako menu. E, po, of course, se edhe këto është shekullin 21.
Kështu që me pas më shumë, me pas më shumë informacion, me pas më shumë shkëmbim, me pas më shumë mirëkuptim, edhe me pas më shumë interesim, kisha thonë në të dy anët. Kjo në rrafshin definitivisht në atë rrafshin më shoqëror. Prej definitivisht ajo ndoshta çka kemi vret që përmendam në fillim, çka kemi vret këtë vit, çka një farloj si si konflikti, pse thonë kështu kushtimisht është të ndodh, nuk është diçka në dobi as të diasporës, as të shoqërisë kosovare, për ndoshta dhe vjen si rezultat i mos njohjes një një tjetrit, e duhet me pas shumë ma shumë thjesht debate, diskuteme dhe me unjofë një një tjetrin, e normalisht tani këtë kjo me te kalu me shku dhe në nivelin institucional, se janë institucionet ato që duhen me një të nko edhe me kriju infrastruktura dhe mekanizmat të ndryshme për kontribuem. Po më vjen shumë kesh, po më vjen me mbyll, se që kemi te kalu kohën, po e kom di që kom ndodhë paka shumë shumë, se kur janë njësi me folë për diaspor, ka qatë shumë tema dhe na prekëm fusha të ndryshme, po nuk është debati ka me përfundu këto, na si Kosovë të Benziro kemi me vazhdu me diskutu për diasporën. Në fakt, gjatë këti muit, muit gosht, e kemi si muit diasporës dhe kemi fillu me publiku artikuje dhe kena me vazhdu që po vinë si kontribut nga trit të diasporës vende ndryshmet botës. Kështu që për gjitha ta që përna digjoni, sigurëni që me vizitu kosovetu.com, edhe mi lezu blogs cilat jemi tu i publiku, po një të nko edhe pra ta që do një më familiarizu ma shumë me podcastin tonë Konteksti, mundeni me gjithë në kosovetu.com, kjo është epizodi i 6, mundeni me indigjua dhe epizodet e kalume, edhe për ma shumë në website-in tonë, pashtu Konteksti existon edhe si vodcast, kështu që mundet me upa edhe si video, që është me titra, pastaj në gjuhën angleze edhe sërbe, kështu që mundeni me shpërnda edhe me të tjerë që nuk e kuptojnë Shqipën. Konteksti, vetëm ta ceki, është programi cili është duke unë pështet për Europe European Endowment for Democracy, dhe i kisha inkuraju me downloadu appin, me downloadu Kontekstin në appin e ju i të preferum, po gjithmonë mundeni me nga gjithë në website-in tonë kosovetu.com. Faleminderit Liza, Jehona dhe Safete, ke shumë knatësi me diskutu me ju, me gjithë tjertë, dhjemi, dëgjomi, mujin tjetër në epizodën e radhës të Kontekstit. Faleminderit.